Sulmi mbrëmshëm ndaj ndërtesës së kuvendit u dënua nga të gjithë deputetët, por nuk munguan akuza e kundër akuzat të ashpra ndërmjet tyre. Duke dënuar sulmin, kryeparlamentari Kadri Veseli kërkoi maturi. Dëshirojmë të përqojmë si kuvendar mesazhet tek qytetarët e Republikës Kosovës për maturi dhe siguri. U lexua edhe një deklaratë përbashkët, siç u tha, me pajtim të të gjitha partive. Ne afirmojmë se së bashku se mos marrëveshjet tona politike duhet dhe do t'i zgjidhim vetëm përmes dialogut politik, përmes rrugëve demokratike, dhe se asnjë kauz apo asnjë qëllim politik nuk mund të arrihet asnjëherë përmes punës. I më njëhershëm ishte reagimi i deputetëve të vetëvendosjes, duke kundërshtuar sidomos pikën 3 të kësaj deklarate. Paragrafi 3 nuk është i paqëllimshëm dhe nuk është shkarje. Shkarje e tekstit, shkarje e gjuhës, është gjuhë e konstruktuar me qëllim prej dikujt, është mirë me në kalëzua e ka shkrua dëm grabovë si a Ismet Beqiri. Pika 3 e deklaratës që aludon të se sulmi është bërë për qëllime politike, u kundështua ashpër dhe nga deputetë të LDK-s, madje deputetja Vjosa Osmani tha se duhet japin dërheqje deputetet nëse si bashkon as ky sulm. Ne të ulemi bashk dhe ta dëshmojmë që mund të nxjerrim një deklaratë për bashkët. Në qoftë se as sulmet me breva antitanke nuk na bëjnë bashk, atëherë na nuk e meritojmë me qenë në këtë institucion. Kjo duhet të tregoj vedijen tonë dhe mos më përsërit ato që kanë ndodhë, sepse në Kosovë kanë ndodhë dhe nuk jenë dënuar nga shumë njerëz. Bile jenë përkrahur nga njerëz institucional edhe nga njerëz politik. Qoftë sulme, qoftë vrasje politike, edhe qoftë edhe gjëra të tjera negative që kanë dhënë. Pas fjalës së Zemajt reagoi deputeti i vetëvendosjes Recep Selimi, tha se u politizua kjo çështje. Po du t'i thome jetë t'i të rejtë vajtjen, mos së në gotit t'a politizoni një qytetin, sepse nuk nga delë mirë në kujtë. Politizimi i kësaj qështje, neve nga bëndë në bëshu edhe me analizu për te i kësaj, fërme. Kjo s'ko të bëjmë me ato, a e ka bu Rusia, a e ka bu Bulgaria, a e ka është rafësi paralemrit në rafësi me Kumanu, a me s'ka. Po o këti o politikë, është terrorist, është kriminal. Polemika dhe fyrje u dëgjuan pas deklaratës së deputetit LDK-s Muhamet Mustafa, i cili derisa fliste për sulmin e mbrëmshëm, përmendi edhe gazin lotësjellës të hedhur nga opozita. Ne nuk e pranojmë dhunën këtë kuvend si mënyrë të arritjes së qëllimeve politike dhe si kulturë dhe si praktikë. E kemi dënuar edhe gazin, edhe Molotovin dhe do ta dënojmë dhe nuk e pranojmë. Të kemi të qartë këtu. Të kemi të qartë. Tre, kjo artë të kemë. U lutëm, mos dërhy, mos dërhy, unës dërhyva. Mos dërhy, rrëmë vend tonë atje. Rrëmë vend tonë atje dhe mësu të isim pazar me full. Këtu është kuvendi i Kosovës. Rrëmë vend tonë. Rrëmë vend tonë. Kishte disa deputet të LDK-s të cilët pashtu deklaruan që duhet të heqet paragrafi 3, një po ne dim që këta janë më parë deputet të shtypur brenda LDK-s se deputet të LDK-s. Pra nuk është qëndrimi i LDK-s edhe nuk është qëndrimi i kryetarit të grupit parlamentar të LDK-s. Kjo është problemi. Gazi lotësjellës nuk është dhunë, zajednica dhe demarkacioni janë dhunë. Kjo deklaratë e Kurtit se deputetët e LDK-s janë të shtypur, nevrikosi jashtë mase deputetët e LDK-s. Zoti Kurti, ne nuk jemi deputet të shtypur, ne jemi përfaqësues të lirë të qytetarëve të Kosovës, dhe në qoftë askush në këtë kuvend deri sot nuk e ka dëshmuar këtë lirit përfaqësimit të qytetarëve, besoj mundesh me gjithë pikrisht e këta 5 deputet. Nuk është temë, e së është punë e sotë, se këtë gazë e këto që përndodhën këtë gjopë, nuk përdu, asë dëshërë, asë si grupë parlamentarë, asë si deputet, ne i lirë rastin e mbrëmshëm, ne asë një subjekt politik. Po du me thamë, deputetit Albin Kurti, që mësu ka për shumë për kashtëla edhe për dëfije dhe vëgla. Janë më shumë se 5 deputet LDK-s që kërkun heqjen e pikës 3. I lutem bënu pa korrekt. Nuk këmë thonë se sulmi i mbrëmshmit është i lidhur me dhunën e vëmendën. Nuk, kjo është amputim. U kritikua ashpër nga deputetet e koalicionit mungesa e ministrit të punëve të brendshme Skënder Hyseni për të raportuar për sulmin e mbrëmshëm ndaj kuvendit. Një e dashur që të kemi spaku ministrin e brendshëm këtu me një deklaratë
çfarë do të qoftë se do ta kesh të bërë ai në bazë të elementeve të cilët i kanë pasur deri më tani. Por kur deputetët e kuvendit kanë merituar që ministri i Brendshëm dhe Siguria vjen të informojnë zyrtarisht mbi ato dhe jo mbi bazën çka kemi lexuar. Dhe kjo është tepër shqetësuese. Pas koordinimit ndërmjet subjekteve politike, deputetet me 68 vota për, asnjë kundër dhe asnjë abstenim, miratuan deklaratën në të cilën dënohet sulmi në kuvend. Deputeti i vetëvendosjes Driton Qaushi i tha radiotelevizionit 21 se pushteti përmes këtij sulmi dëshiron ta zhvendosë vëmendjen nga temat e fundit politike. Duke njohur pushtetin, i cili aktualisht është në funksion në Kosovë, duke njohur rjetet kriminale të cilat për ditë më tepër po shpërfaqen edhe më anë të përgjimeve të fundit, mirë po që nuk janë risi, për shkak se dim që me vite kjo band shiku dhe PDK-së në këtë mënyrë menaxhon pushtetin e tyre. Natyrisht që mund të ndryshohet, tani ka edhe konflikte, tani ka edhe frikë për shkak të këtyre përgjimeve dhe mund të spekulojmë, mirë po prapë duhet të presim të shka qëndron prapa këtij sulmi.